nga Enes ibn Malik radhiyallahu an, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka than: idha tazawwaja al-abdu faqad istakmala nisfa ad-din. Ka than kur të martohet robi e plotson gjysmën e fesë së tij. Falyattaqillaha fima baqiya, latikat frigën Zotit në pjesën e mbetur. Hadithin e ka saksua hoxha Nasiruddin Al-Albani, Allahu e mëshiroft. Kjo hadith është citat, dhe ju kemë përmenë çka do të thonë citat dhe bot kuptim dhe konkludim, ka dallim. Kur neve konkludojmë nga studimet çka i hym tekstit dhe nxjerrim një kuptim dhe ka dallim mes citatit i cili s'ka nevojë me lodh veten për konkluduar. Kjo është citat. Se e ka qëtë përmësam, nisfuddin, gjimë sa fejes. Shkoni, kur njeri u martohet, thot për nga mesram, gjismën e fejes e ti e plëtson. Dhe e ka qëtë, din, pe plëtsoj ka kanë, dinin, që nën kupton fejën e ti, që nën kupton imanin e ti, që nën kupton akiden e ti. Andaj, për nga mërë alej salatu e selam, në këtë hadith në ka sil neve, mesajin e Zotit se njëriju kur martohet plëtsohet në iman. Sa për e njerëzve kur janë martu ka thonë elhamdulillah, tash jam gjismën e akides më të plot. Shumë pak, jese nuk jetoj me hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i kemi zhvesh vetë vetët nga realitetet e haditheve duke u morë me teorit e thata. Nuk bojnë dobi ato të këzoti jonë të bareke wa teala. Tjetër hadith nga pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të se ne ka nxjerr Imam Hakimi në Mustedrekin e tina dhe ka saksua Imam Dhahabiu, nxënësi i Sheikh Usamit Taymijes, dhe gjithashtu është pajtuar me këtë saksim Hoxha Nasiruddin Al-Albani, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ka thënë: "Man razaqahu Allahu imra'atan salihatan." Ati që Allahu ja ban rrezik, furnizim, një grua të mirë, një grua të devotshme, faqad e'anahu ala shatri dini, vërtet Allahu e ka ndihmu në gjysmën e fejës e ti. Feljet të killaha fi shatri thani, leti ketë frigën Allahut në gjysmën e mbetur. Djetarë ka thonë, kja dit është më sëqaruës se i pari. Pse? Se i pari thotë kush martohet. I diti e tregon se jo çdo martesë arrin qëllimin e vet. Ajo shpjegohet me fjalën kujt Allahu ja furnizon dhe i jep rrezik një grua të mirë. Ata me të vërtetë ja ka plotësuar gjysmën e imanit. Një grua me edep, me tërbije, me edukat. Pejgamberi alayhis salatu wassalam e bën raportin e saj plotësim të fesë tande. Mirësinë e saj, plotësim të fejës tënde. A do njeriu të më vës kujdes në këto meselë të ndëruar vëllezër, se mbi këto ndërtohet jeta, lumturia apo mjerimi i dikujt. Njeriu varet në jetën e tij nga gruaja e tij dhe gruaja e tij varet nga burri i vet. Ose shkatërrohen, ose lumturohen, ose arrin kënaqësinë e Zotit, ose arrin hidhrimin e Zotit, Zoti na ruaj nga hidhrimi i tij.